Fitore! Unë të ka bëjt një fotbeli, të ka bëjt vetë. Ku të është ta i rapës këtë? Në në pasë një dojë. Gjëda! Vjetë, vjetë! Vjetë, vjetë! A me një foto për kajdojë, i foto, a bërë. Po, hajde. Në vizje, në vizje, hajde, hajde, hajde. E këna lënë se andë, si falë, e këna lënë... Rëmullak për të nëllës. Rëmullak për të nëllës. Rëmullak për të nëllës. Apo në bëti telefon takë, si burë. Përëndër. Rëmullak! Borsë! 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 Të vëjtë edhe të mirët. Edhe unë të. No breathe more. Amen. Edhe njëherë. Përshëndetje, përshëndetje, përshëndetje. Mirë u gjej. Faleminderit. Faleminderit nga zemra. Faleminderit nga zemra. Faleminderit. Mahuni. Edhe 40 ditë. Do ta heqim, do marrim frymë Shkodra gjithë Shqipëria. Si, a jemi mirë? Me shëndet, si ka qenë? Faleminderit. Edhe unë të, faleminderit, ti si e? Nuk kom nevojë për media fare, Zotit dhe akof të truaj. Faleminderit, edhe ti dhe familjen tate, faleminderit. Shtetje. Pështetje. Sini! Pështetje, pështetje. Jash zakonshme. Shkotra. Jash zakonshme. Mu bë qefi që Zef ishte mirë. Se ka kalu lehtë, e ka kalu shumë vështirë. Po si për ju, bëja ditë. Po shqyqyr zotit. Shqyqyr zotit, kemi hum njerës të artit e të kulturës gjatë këtyre 6 muive. Mënyrë të parakoshme, përshka të Covidit bëhet fjallë. Vazhdojnë. Rita ishte në formë. Rita e kishte trem Covidin, në vend që me trem Covidi Ritën. Online i krijon shumë probleme për ato të cilët janë historik. Janë edhe interneti share nga që të provime kriju kushtet, janë mundu më kriju disa kushtet, por... Shumë vështirë. Gogët ka në rritë Dhe që do ishte e vështirë se kudo kjo dije, po që të... Po të humbe i kështu një vit, të humbe një vit pa asë një masë. Se është një kohë që mund kështë marë masat pa çmime të larta, për teknologjinë. Platformë me këto, që janë tableta, me gjitha... Po sigurun Shqipërinë digitale. Absolutisht. Dhe e tregun një dështim total. Premtu në Shqipërinë digitale dhe e lanë Fakultetin e Teknologjisë e Informacionit me dras zez me shkumës. Pasta i premtoj studentëve që do të mërësullën dhe do t'im pështesin. Edhe vendet më të varfrat Afrikës nuk e gjenë këtë realitet. Studentët vazhdojnë pagojnë tarifat. Pagojnë tarifat. Mësimi online ngeli kaos, katastrofë. Studentët po hanë faturën më atë madhe. Kanë marrë një faturë të vërtë madhe në këtë situatë kretarë. Normal, tarifat i kanë paguar. Qofshin e gjepat e tyne në ekonomi, qofshin edhe të shkutja mësimit. Sepse është të nëjshë kur ti bashkëvepron me pedagogun,
dhe është ndryshe ajo pjesa online. Për shembull ne kemi shumë fakultete këtu, të cilat kërkojnë patjetër që të kemi një do bëjmë një fotografi bashk. Hajde. Si ke emrin bukuroshe? Riola. Ta gëzosh. Recitoj edhe vjershën që do të merrni. Hajde, hajde. Kemë ndos lidhje me edhe me laboratorit, por janë shumë të vështira. Kemë ndos lidhje edhe me Komisionin Evropian, edhe me disa institucione europiane të arsimit lart, që më njëherë të fillojmë të bashkëveprimit me projektet e bashkimit evropian. Po, fillojmë më njëherë të luftojmë prapambetin e këtij viti. Dhe shtojmë rrugën pastaj për të kapë të paktën stadin rajonal digitalizimit për universitetet, por edhe për shkollat e mesme dhe nëndjeqare. Rëndësishme shumë edhe tarifa e studentëve. Ajo është elementare. Ligji për arsimin e lartë. Është propozimi i parë që kemi bërë. Ju do ta dëgjoni vetë nga pedagogët. Ligji i arsimit të lartë ka qenë një ligj i cili ka denigru pothuajse të gjithë pedagogët. Nga ka këthu 50 vjetë mrapa. E ka këthu universiteti në një shtetë politikë të kapo. Gjithë instancat e administratës janë këthu të varura vetëm nga një person, i cili e emnon edhe i shkarkon si mas funksionit të ti. Ka ndërhy deri në zgjedhjet e rektoratit. Në gjithë shka, kur arrinë dhe në atë shka, sa të pra, diktojnë ministria arsimi, se kush dhe bëjë kërkimin shkenzorë, do të të kemë arë fundë. Êshtë e vërtet. Ti e më kejnë se Korea Veriut. Në gjithë dhe, kjo është e kaluar, rëndësishme është që kemi. Kujdes, kujdi i du? O, e dhe. Shëga. Ja. Hajde, hajde, shka. Në posë me lova unë e mërë për pare. Në posë me lova unë e mërë. Vetëm një person me ide europiane e bën këtë gjë. Sekretari janë grupë më kryesore dhe që sa prej bizneseve kanë rifilu punën mas Covidit, por në fakt për shkodrën ka pas një burkim shumë të malë komitet të për ju. Këtë e gati 200 biznese në fakt të qenë për protekë. Dhe 500 në banë 600 biznese që janë përzullu ose që dhe gjithë në komplet. Nga që katastrofë. Mallet të biznesit të shtatë. Që ishte në fjetë perit edhe para pandemisë. Shumë! Në fjetë perit. Dhe kjo patit, si do mos me rjetimin e sigurimeve shëqnore. Ha! Së të kohë. O, atë të këtën. Ju përshtes, ju përshtes. Përshëndetje. Bosh, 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 bosh. Jas dvojtë. Përshëndetje, përshëndetje. Përshëndetje. Përshëndetje, mirë se u gjej. Përshëndetje, mirë se u gjej. Përshëndetje, mirë se u gjej. Përshëndetje. Përshëndetje. Bosha! Bosha për popullin shqiptar! Për popullin shqiptar! Për demokratinë!